pak kush e din se Kuksi ka edhe një qytet tjetër të nëndeshëm, rreth 30 metër poshtë nivelit ekzistues. E në fakt që është ndërtuar në vitet e monismit për të shërbyer në rast të një shpërtimi të mundshëm atomik për strehimin e më shumë se 20.000 banorëve. Në kthinën e këtij lokali në Kukës ndodhen një palë shkallë. Në pamje duken pa funksion dhe ashtu të harruara. Askush nuk e di se aty është njëra prej 5 hyrjeve më të rëndësishme të qytetit nëntokësor. Njëri prej vend strehimeve më të mëdha në rajon, e i fortifikuar për të bërë ballë shpërthimeve atomike. Sot na duket çudi, po Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Sovjetik atëherë kanë pas buxhet ushtarak, kanë pas 400 sa miliard dollar. Dhe gjithë bota në eksperiencë nga bota kemi marrë, si kemi, kështu që e ka qenë rreziku i luftës ftohtë, i luftës reale që ka qenë. Me inxhinier Feti Gjicin, edhe grupi ABC News për herë të parë zbriti në Kuksin e nëndeshëm, jo pak për më shumë se 30 metra nën ato ekzistues. Shkallët në formë rrethore s'kan të sosur në zbritje. Rrëzime e tunelit si një labirint pa fund. Duhet të kesh frikë nga keq orientimi, e mos dish të kthehesh në dalje, ndaj nuk largohesh dot më shumë. Inxhinier Fetiu e njeh mirë sepse ka qenë projektues edhe ndjekës i punimeve. Kam bënë edhe projektin komplet zhvillimeve në nëntokësore, por edhe kam zbatu objekte. Pra këtu lirisht? Veçanërisht, do thonë, ishin ata autorizuar. Mm-hmm. Për kontrolin e punimeve. Do i shtabi rrethit do i tjep të autorizim që të futshen. Pra ka pas një mikëshyre të rrethë dhe një kontrol dhe sekret? Pa tjetër, ka gjithë gjanë sekret ka qenë. Objekt të transit veçantë. Të habit fakti kur mëson se për Kuksin nën toksor, është punuar gati 20 vite, e shpenzuar miliarda. Këtu është punu për rreth 20 vjetë. Në punime kryesore janë kry nga 78 deri në 85, shumit e punimeve. Ndërtime të pabesueshme, një spital për 300 shtretër, fabrika e prodhimit të bukës, apsirat e tjera për vend komanda e shumë zyra për administraton. Pra e llogaritur për 20 apo 30 mijë banorë, në një periudhë kohore për të paktën 4 deri 6 muaj. Mund strehoj gjithë qyteti me spital, me furbuke, me shtypshrojnë që ishte që duhej edhe për propagandën e radhës. Spitali, materniteti me 80 vende, spitali me 300 vende. Janë nën tokë gjithë. Po komplet nën tokë. Është dalja edhe te spitali, ka qenë dalja përpara edhe lidhi pra. Nga spitali zbrisnin poshtë. Tunelet në trajt labirinthi lidhin çdo hapësirë e përshtatur për funksionet të ndryshme, kurse hyrje realizohej në 5 vende të ndryshme të qytetit. Përveç këtë në objekve, ne edhe kemi realizu dhe pusin me ujme të cilin në 85 në shfrunzu dhe qyteti, po që do shpërndahin të gjithë rjetin e është. Një pjesë e pallateve e ndërtuar në atë periudh i ka në çdo shkallë portat e blinduara dhe tunelet hyrëse për në qytetin e nëndeshëm. Porta ka edhe për konviktet e institucionet arsimore. Shkohet pas edhe te Lagjani del. Afër në fushë del te konvikti, do është një dalje te konvikti. Po. Edhe pastaj shkon te fushë sportit edhe te pallati i beqarëve. Pa hezitim, Kuksi është një ndër qytetet më të fortifikuara, ndaj nuk është habi kur pa kohë më parë, media ndërkombëtare e renditën Shqipërinë pas Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Zvicrës, si vendi me sigurinë më të madhe për sulmet bërthamore dhe atomike, për shkak të vend strehimeve të shumta të ndërtuara gjatë luftës së ftohtë. Nuk e di se sa dhe kush do jetë gati për ta kthyer në një resurs të mundshëm turistik, në një muze,
për shkak të veçantisë që ka në fakt ky vend strehim. Është I vetmi në territorin e Shqipërisë, pra. I gjithë qyteti Kuksit që është në sipërfaqe, është edhe më shumë se 30 metra nën tokë. Për ky aset I rëndësishëm, pak njihet publikisht. Është punuar dhe mbajtur nën monitorim të rrep gjatë ndërtimit. Këtu mund të jetë një muze madhështor, çka do të shuante kureshtjen të jo vetëm çdo shqiptare.